Policia e Kosovës sot shënon 19 vjetorin e themelimit të saj. Në këtë ditë, zëvendës drejtori i Policisë e Kosovës në drejtorin rajonale të Gjilanit, nën kolonel Shaban Azizi, ka uruar të gjithë pjestarët dhe ka përgëzuar ata për punën dhe kontributin e dhenë në shërbim të policisë dhe të qytetarëve të Kosovës, respektivisht të rajonit të Gjilanit. Kolonel Azizi, po ashtu, ka paraqitur punën, sfidat dhe arritjet e policisë që nga fillimi e deri më sot. Sot është përvjetori i themelimit policisë Kosovës, është përvjetori 19. Tash me boni krasim me fillimin e policisë Kosovës, me fillimin e punës edhe me ditën e sotit, është një dalim shumë i madhë. Tash jemi institucioni kompletumi, trajnumi, aftësum për me i kry në njërë pamarë gjitha detyrat saj përket qashtjes rujtjes sigurisë, jetës pronës qytetare, po edhe të në tërsit shtetit Kosovës. Fillimisht e dini kemi pas trajnimi bazike, kemi punu në mbikëqyrin edhe monitorimin e kombeve të bashkume edhe prej vitit 2005 në drejtorin rajonale Gjilanit veç jemi pavarësu prej tyre dhe kemi arrit ta krijojmë një eksperiencë shumë të mirë edhe një partneritet shumë të mirë me gjithë qytetarët e rajonit pa marë parasysh etnitë e tyre për krimin e kushteve sa më të mirë edhe më të sigurta. Kolonel Azizi ka vlerësuar të lartë ecurin e punës dhe ngritjen e performancës e policisë në rajonin e Gjilanit që nga pavarësimi tyre prej policisë unmikut e deri më tash. Niveli apo vlerësimi për punën e policisë Kosovës nga komuniteti të regon që është kriju një institucion shumë i besushëm, një institucion kredibil që ka dhonë deri tash gjitha ato që ka mundë për të mirë qytetarëve, për të mirë të sigurisë. Kurse qytetarët e Gjilanit në ditën e policisë kanë thënë se policia e Kosovës është institucioni më i besueshëm nga të gjitha institucionet tjera. Policia e Kosovës është një ndër më të mirat organizata dhe më të fortit, besimin më të fort besoj që e kanë popull, kurse këta tjerë të bënë kërkonisht me kanë. Mu janë të mirë se më zdal heqë, ata s'kanë kur farë problemi me muje, mu së në më takojnë heqë. Po me përgjësi me qytetarë tjerë, për shumë, si që vlerësani? Përgjësi mirë, mirë. Ska ma mirë se me policinë të orë në qytetare, ku ka ma mirë. A keni ndë një mesaj diçka për policinë, a me ndëni që duhet ose me punu diçka ma shepër ose? Po, po, qyrë, duhet. Kolonel Azizi ka potencuar se edhe kësaj here me datën 5 shtator kanë bërë thirrje të gjithë komuniteteve që të vizitojnë stacionin policor dhe të kenë mundësin të njoftohen nga afër për punën dhe përgjegjësi që ka ky institucion. Mirpo, siç ka thënë ai, nuk është i kënaqur me përgjigjen e kësaj thirrje. Ndryshe, zëvendës drejtori policisë rajonale të Gjilanit, nën kolonel Shaban Azizi, ka premtuar bashkëpunim të vazhdueshëm dhe shërbim sa më cilësor për të gjithë qytetarët.